mbi fotografive, Violeta i ka përzgjedhur sot 7 fotografi të papublikuara ndonjëherë, edhe sot do t'i shohim, edhe kam e na i spjegu, Violeta. Eu, Viki. Gjeri. A ti pse kom përzgjedh që ta? Pse? Prit princin, s'ka. S'ka. Prit e princin kuali të borë. Prit se isha t'hyp në kuali vetë, ndoshtë në zinë. Normal, si dhjetë kur. Êshtë foto e papublikume. Shumë bukur, ku ke dalë kështu? Gjelan, të ajo, ajo restorani. Te Villa Ranch? Villa Ranch, pa. Shumë bukur, atje edhe i trajtojnë mirë. Êshtë të vonë hera parë që e kom provu, një ndjenjë mirë. Qështu duke të kje vetja? Kuku sa e ma, sa e mi mu duke si si. Shopim e kjo. Që ta di njëzë që unë jëmë punëtore, lelori që atët. Kjo është foto e vome në pejnë shpi, në barë. Kjo, sa kohë ka kjo? Ka një... Ka një 7 vjetë ndoshta. 7 vjetë? Po. Në pej, në borë, edhe... Po. Të e pastru bashën. Të e pastru bashën, bravo, bre. Po. A valla, i ki një bashës. Merë mali shumë kur shkoj. Edhe kom qep një hinë bashën me punu me pastruës. A e ki bashën kështu vetëm barë dhe me thë? Barë edhe pemë. Edhe pemë? Po. Ka gjithka, koftaj... Një kilë ftoj e du. U kryosat mira banë. Jo, adin qëka, jo ftoj. A marën dikush nëj reqel për i ftoj dhe atë? Marojnë, po. Një tigëll reqel. Po, u kry. Hajde, ndjekim shumë bukur. Po kjo, pinoku, ku? Suedi, boras. Suedi. Po. Shumë bukur. Të jam me vjollëcën. Me vjollëcën. Kjo foto. Kemi bo gara, kush po dele para. Basi pinokjo njifet si për rrena. Shofim kusha unë a vjollë që arraj ma shumë, që dole unë e para. Ti dole që... Renat Barda e kemë. Renat Barda, normal. Shumë bukur, shumë foto e bukur. Shkojmë me foto tjetër. Oj zemër, qa moj kjo? Tu dash me marë poza, oj Gjeri. Me më dal një fotografi e mirë, kështë urdzu. Ku kështu? Kjo është në Grabocë tullë të Guri Plakës. Në Grabocë tullë të Guri Plakës, ku i vjen ajo? Ka u biliqim duke dika. Po, edhe? Këte mi konë të mi kisha ime Lindita, mi e kici, edhe ajo ka për shpisë këtë piesë. Edhe unë disa e provova me do posa, dhe ajo më ka zanë, ta mund të do është murë cu. Të do është murë cu, po shu që është sirë cu. Jo, jo, jo. E këtu kalojnë njerëzit? Shumë pak. A shumë pak, dhe me thamë kjo është pronë private? Private, po, pronë private. Shumë bukur. Në natyrë, po të gjitha fotot po mi qetë në natyrë. E du shumë. E, dhe unë e du shumë. Qe prap natyrë. Okej, po me këtë, a në Australia? Në Australi. Cili vitë shto? Êshtë foto e pa publiku me 2014-ën. Në koncert? Jo, isha për qëshje familjare. A, bukur. Edhe vizitum, do më thonë, kisha shumë qef me shku me po këto edhe kualën. Edhe e duke të fotografi shumë. Më kujton shumë gjona, për ata që edhe kam cilë fotografi. Cilat janë, na tregon një gjatë jetër që ta kujton kjo fotografi, për pos këngurin. Bendi bukur po se po, ndëshaj pëse isha në vizit të motra, e ndjera motër, se ne shkum për vizit, por ndodhi kundër ta, po me rëndësi ishim atje dhe e pomë. Shqyër që i ke qenë bilati. Po. E është foto e pa publikume, se kam publiku në atë kohë, se nuk do isha, dhe më thënë për atë që edhe e sotë. Foto shumë e bukur, shumë, shumë foto e bukur, edhe një mushlime për motërën. Ne kemi biseduar edhe në atë kohë, por me gjitha të edhe tani publikisht, po të athem, po më vjen shumë keqë, e di që e ke kalu një periudhë shumë të randë, por me gjitha të një riu duhet të vazhdoj. Me gjitha gjahë. Po të tjetër? Këtu jemi ne 6 motrat. Mash. Motra e madhe, motra e dytë e ndjera, e treta, e kata, do më thonë jemi realisë kështu si pas... Si pas moshës. Jura, se e kam zedhë këtë foto, sepse motra aformeje e pesta, te uta,
këtu kemi qenë babina kur ka lind ajo, kur ka lind motra se ka një vajzë mbas 24 vjetë. Oh, me e pasë me jetë. Faleminderës, edhe këtu jemi mbledhe kemi pasë nejën babina, si thojmë një cilloj banketi. Shumë bukur. Pra ta si edhe zhjolla këtë foto me gjashtë motrat e mija. Dhe me thonë, kjo foto është ma e vjetër se 3 vjetë. Kjo foto ka 8 vjetë. 8 vjetë. 8 vjetë që është ba. Edhe kjo me nanën. Me nanën dhe me Lorin. E ndjerë. Edhe Lori. Edhe Lori. Këtu kemi dorë në shpite unë, apo Lori? Ka pas ditë lindje nanën. Po. Ka pas nana ditë lindje është foto sa vjetë ka. Ka një 5 vjetë. 5 vjetë. Po se nanës ju banë një 3 vjetë. 2. 2. 2. 2 vjetë. Shumë foto e bukur. Nana ka dorë Lorin shumë. Edhe Lori. Ka qenë një grua shumë e arzakonshme, kam dashur me shpirt, si me pas, do më dhe nanën time, nuk e kam vequr, do më dhe me vërte kam pas goxha dashni për nanën, se edhe jo më ka vequr gjithmonë, edhe normal afërsia që kemi qenë afër, ka qenë shumë shumë e mirë. E ka dashur shumë Lorin se gjithmonë të ke shkëthire se gjyna është vetë. A, gjyna është vetë. Edhe për ata që e kam cilë këtë. Aske edhe kjo foto është e pa publiku, me gjithmonë e kam majtë kështu si kujtim. Shumë kujtim i bukur, fort kujtim i bukur. Edhe, tanin, kemi më fotografi? Jo, përpunduan 7 fotografit e pa publikuara ndo njëherë. Faleminderit shumë që i ndave këto momente. Faleminderit që më dhatë mundësinë i publiku.